Çdo kur zgjedh mënyrën dhe vendin se si ta kurorëzoj dashurinë. Kështu ka vepruar edhe një çift nga Skënderaj. Të veshur me uniformën e ushtrisë, Albini dhe Kosovara kurorëzuan dashurinë e tyre të varrit e jashareve. Si pas tyre, kjo është vendi i duhur për një ceremoni të tillë. Gjithsesi që kam pranuar, është një ka qenë një ditë shumë e mirë prej saj. Edhe vetë ushtria në një formë apo në një tjetër është tregon dashni për vendin edhe tamam puna mos më pranoj këtë afër. Një dëshirë më të madhe, kështu ku e ndjejon veten më mirë. Nuk besoj që ka dikun vend më të mirë për një kubë kosovar se sa Prekazi. Këto ka fillu gjithçka dhe besoj që duhet me kanë si simbol i gjitha nisme tonë, i gjitha fillimit në barë. Komentet ishin prej me të ndryshmeve. Pa ka shumë familjar të din qysh jamon dhe... E din qysh jamon dhe e kam pranu si diçka shumë të mirë. Ka qeni e pranone se edhe vetë ana jonë, do më thonë jene të rritën, jene të linë me ushtri, gjithës e si ju ka pëllqy kë ide. Nuk e di. Nuk ka rastis me pa dikën, më herët, po, do shta ka, po, aqë sa kena hullum të, sa kena pa jo. Dhe me thonë drejten, në komentet nuk i këmë shirë, po, e di që ka lejloj komentesh, ka, po, nuk i dëgjojmë komentet e tjerve. Po, për familjarve, u konë gjithë shka okej, gjithë shka në regull, e kam pëlqy jashtë masë. Po edhe masën për gjithësi është, në kanë shru shumë, media ndryshme në kanë shru për hapë mjaftë shumë kjoj lajmë, po ka komente edhe tjera, po që nuk i kena shiku shumë. Nuk i kemi shiku, atë që shta dhe Albini, qaq komentet, po për i rrethit, për i shoqnis, për gjithësi ju prit mirë, edhe në kam përgëzu për këto një mënyrë veçantë e martesës. Ka pas shumë komente arabizëm, shërabizëm, po prapë se prapë gjithë ku që ka ato mendimet e vetë, atë seksin e vetë, po na prapë se prapë vazhdoj me tonë. Edhe krenu me identitetin tonë, komtar. Edhe njohja atyre ishte krejtësisht ndryshe. Takimi unë i parë ka ndodhë krejtë rastisht, ka qenë një përurim të librit, unë kam qenë redaktori i librit një qenë një urësi, unë njëmë kanë aty pjesë marës i drejtë për drejtë, Kosovale ka qenë veç misafirë eftone. Ma herë nuk një njëftu, po takimi ka qenë këtë rastisht në padishka. Po edhe në Kosovare jem drejtimin e njëjtë, studium letërsinë Shqipe edhe për neve libra është dhe gjanë. Ma dje, ato dy libra që këna pas, njën është libre jam, libri parë me tregime, kurse libri tjetër është një që një urësi, do me thonë ajë se bejpi që në sëtë djenë ataku. Do me thonë libri përveç që është profesion, është dhe pasion i jonë. Pasi nuk e lejuan të bëj pjesë e ushtrisë për shkak të mbulesës, të paktën uniformën Kosovarja e veshin në ditën më të rëndësishme të jetës së saj. Ka qenë një ideja jam dhe uniformën të isha të ushtrisë lirëmtare të Kosovës gjithmonë i kom dashtë. Prej e vogël gjithmonë i kom posë të isha të ushtrisë dhe ndoshta një shtysë ma shumë është që edhe pse kam më apliku në FSK, pëngis ka qenë mbulesa për mos pranim dhe këto... Po thuaj se masi nuk është të realizua ndëra plëtsisht, ku me ndu që kjo është një gjysë më ndëra plëtsume.
ushtri po, për shkak të çamis nuk jam pranu, edhe pse i kam kalu pothuajse gjitha testet, nuk më shtregu në fillim që nuk mundem me vazhdu me tutje, dhe e kam prit si diçka shumë që më ka lëndu. Ndryshe, Albini shpreson që një ditë të shkrua një libër për dashurinë e tij ndaj Kosovarës.